Më gjësi të ndëruar mi që të koa për të zhuar, do t'jemi bashkë edhe në këtë mëngjes të datës 28 20. janar 2017. Do disim se pari të marë informacionet nga titujt e gazetave, si zakonisht me gazetën shqiptare. Kërë artikull i gazetës, profesionet e lira, sa paguhet për sigurimet? Vendimi i ri kontributet për pensionet nga 22.000 Dhej në 97.000 lek, zbardet akti normativ për sigurimin shëqërorë dhe shëndetësorë për avokatët, noterët, mjekët, formacistët, arkitektët, si dhe të vetëpunësuarit. Ndërkohë viju me tjere informacione, shpërthen lefter Koka zjedjet janë rezik, jo aleancë me partinës socialiste. Tension në koalicionin PS lësej, replika e socialistit Pjerin Dreu, koka në Stambol, trupi në Janin. Tahiri, i sigurisë komptare për balilin, po që disni publikun. Hysi, kë e dë u përjaçtuan kandidatër e agonmeta jemi zbatues ligji, jo interpret të gjitha detajet e politikës ditën e 10 në faqet, 2 dërri në faqen 5 të gazetës shqiptare. Shohem opinionet dhe komentet. Nga Vasil Kuret, America First në politikën e jashtme të shtetëve të bashkuarat Amerikës, nërko fjalimi ditës nga presidenti i Republikës Bujar Nishani, Einstein i shpëtoj me pasaportën e zogut. Historia 18 vjeqarja, pronari i butiku tentoj të më përdonon të shkrimi në faqen 8. Ekonomi, tatimet, të gjitha hapat e qërgjistrimit të një biznesi. Hjurja në universitet matura, dalin programet e lëndve me zjedhje, nërkono tiranë në rama dhe veliaj, vendosin plakat e para në sheshin Skanderbej. Seanca gjysore dështon për balja me shulazin s'ka garanci për dëshmitarin beqa. Shkrimi në faqen në. Si shdo të shtun, në bashkë me gazdan shqiptare, vjen edhe suplementi Bluetooth, kërë artikulli suplementit për sot, i ati i kika së Big Brother, e futi gruaja në burg, a verhusaj, deklaron se në tri javë martesë, Ajo të ratoj dhe me tre të tjerë. Foto intime të Florianës dhe Ildës së për së dy shoqet e vjetra. Këto dhe të tjera do të keni mundësin të redzoni në faqet e Gazetës Shqiptare. Vjojmë me Gazetën në Panorama. Kryë kriset koalicioni shpërthen ministri i LSI, policia si band e parti socialiste. Ministri i Mjedisit, Koka, akuza, akuza policise po bërdojët nga partia socialiste, Për të manipuluar zjedit vasili me deputetët, do t'ju fusin drogë shkrimi në faqen 2 dhe 3. Gjulametit regon prangat mimi t'i fus në vend tjetër. Fyrjet në komisionin e qez me së shalcit dhe spahos tensionet politike të ditës të djeshme. Shorti për gjyshtare dhe prokurorët këvëndi zjedë këshillin e emrimeve nënd emrat fitu e silet zoni në faqen 6. Në kru i kapën në 400 kg hashash dë biznesmenve. Qeveria, ligjiri, sa kontribute do të paguajnë profesionet e lira. Përplasja dështon balafacimi shulazit me dëshmitarin në gjykat. Shohim opinionet dhe komentet së pari nga mentor Nazarko do të ledzoni, gjaku nuk bëhet uj, dhe nga andi përmeti garancit e votimit elektronik. Bashme gazetën vjen dhe suplementi Panorama Plus, lodrat e seksit në TV, vë magjestari u përgjigjet kritikve, mos u bëni moralist dhe refuzues. Historia sekrete mes Floriana Garos dhe Ilda Gegës, qëfar fshiet pas puthjeve lesbike, këto dhe të tjera i ledzonin në brëndësi të gazetes Panorama. Vjojmë me gazetën Shekulli, tensione mes pësë dhe lesej për plasit për kanabisin dhe balilin. Vasilin Bled deputetet bëni kujdes nga provokimet e policis, Lefter Koka, për kanabisin po bëhemi gazi i botës. Tahiri kunder metës, i siguris, nuk umblodh as me lazaratin, pas kritikave dhe mbizje dhe në antarve të këshillit të emrimeve në drejtësi. Gjyqi shulazit tre orë debat për dëshmine biznesmenit, gjëbëvënja, beqe e kërkom brojtet të posaqme dhe të shmangë shikimin sy më sy me të akuzuarit. Dhe në salën me dyrë të mbyllura, policia gjyqësore nuk kishte siguri në kafazin me hekura. Bizneset e vogla dhe profesionet e lira ndryshojnë sigurimet, logaritja e plot, e jasa do të paguajnë subjektet pas heqës së pagës së referencës. Opinion në nga Sofokli Dedi, përfajsuisit politik të zjedhë antarësia e thjeshtë. Komend nga Mojkom Zeqo, për një paradigm të re të njohjes së humanizmit. Në dire buzo, lufta e gjuve në veprën e shkrimtarit Ismail Kadare. Korupcion e debate për ligjin që lejon në përgjimi në banesat e të dyshuarve. Vë më tej e një qobani një rëfim dryshe me kafe turke. A janë reale personajet, shkrimi në faqen 16 dhe 17. Intervistat mizdoqina e Portogalis bulon projektin e spektaklit Zhupa, Gatuaj me shumë dëshirë, master shefi Renato Mekoli vendosë për martesën, më pëlqenë kur gatuajnë për mua. Dosja qezë, partia socialiste e kërkon në dëshmin e shkëll zemberishës, kara tjetër kalzim, verifikohen të dhonat nga dritoria pastrimit parave, shëri për për dë për tirur kreun Qez e qezë në Shqipëri, Jozef Hejse. Ishin këto dhe tituj të gazetës Shekullit. Vjojmë me gazetën MAPO, e në gjdo të fështum, pra e në versioni MAPO Weekend, kryë artikulli gazetës. Presidenca e re e kanë radhën zonjat, dy gra, Mimi Kodheli dhe Arta Dade e në shprejur se do të pranonin kandidimin për presidencën, por shanset e tyre janë në dorë të një beteje të ashpër të koalicionit qeverisës dhe me gjasë dhe rivalve endë të panjohë shkruan gazeta MAPO, ndërkohë dhe... Shkrimi shëqërojt me karikaturën e kape gjyët që ka pikërishë personajët garës presidenciale, dhënjën dada Ministrin Kodheli, Kretarjën e Kuvëndit Meta, presidentin Aktual Nishani dhe Deputetin Socialist Pandeli Majko. Intervista tërmet në mazhorantës Ministri Koka Delhapur, kunder Parti Socialiste. Deja nga pushteti dhe paraja i ka bërë njërzi të shkëputen nga realiteti, sot ka ardhur dita për të thënë mjaft më. Meta do t'i bindet vullnetit të shqiptarve. Lësi është forcë konkuruese, Ministri Medisit ka dalë hapur kundër strukturave të Parti Socialistët të Dursit, duke theluar edhe mëtej për plasjet mes majorancës intervista e plot në faqen 4. Forumet e UET, Dashamir Shej, gabimet e qeverisjes së partë të Partis Demokratike. Vërtari Partis Lëvizja për Zhvillim Komtar, Dashamir Shej, ishte iftuar këtë javë në forumet UET, -ë. A i foli për gabimet që janë bërë në të shkuar, duke pranuar për her të parë, që mungesa e eksperiencës, mos njënë e se qëfar është demokracia, bërë i që shteti e shqiptar të ndiqte një rrugë të gabuar. Drejtësia zhide nën të të kë e dë, njësë me probleme zbatimi reformës. Kuvëndi ka hedhur shorti duke zhidur nën të antartë në e partë KEDS, të kë e dësë tre përfajsuës të prokurorisë u zjodhën, pa pashort pasi nuk ishin konkurent. Partia Socialiste ngriti pretendime se institucionet nuk kishin respektuar kriteret ligjore për zjedhin e kandidatëve. Debatit që është e balili një shani shpigon përse do të mbledhë kësë kë. Profil, gjurëmët letrare dhe shkendësore të Muzafer Gjagjiut. Shohem komende dhe opinionet nga Clementin Milo në rebrigën e ti peripatos të filozofosh në shpelë. Fitim Zekti vjen si gjdo fundjavë me rubrikën e ti reakcionari. A do t'i rezistoj rama presidentit Amerikanë është titulli shkrimit të ti dhe nga Rion Sule Editoriali. Testimi me tës për Balilin apo për presidentin, koalicioni dhe kryeministri i ri. Misteret e komunikimit të shpend bengu në uetë, piktogramet e shkruara për shduken si trajshgimim. Misteri shte tema janarit për 160 qytetet të botës që organizojnë Creative Mornings e zjedur nga CM Houston në këtë edicion ti në Tiran ka folur lektorit dhe artisti njës Shpend Bengu duke fokusuar në misterin e guvës së Lepenitsës. Profilit e pas 90 së virion në Gratshi, arti që mundësoj që të mos vdesim nga e vërteta. Ndërko, rubrikat e përjafshme të gazetës Mapo Weekend, Mapo Debat nga Milton Friedman, recense nga Gimbaci, ledzimet nga Diana Quli dhe qëli gjithkujt të rubrika e preç zogat. Mjë këto ishën dhe tituit e gazetës Mapo. Vjojmë me gazetën Telegraf, kryë artikulli, uniformat blu, korrier dhe ndërlidhës të trafiku të drogës, Forca speciale zbarkojnë në trekëndshin Tiran Elbasan Duros pas të dënave të sigurta nga organet e specializuara se një pjesë e policisë është e rekrutuar nga biznesmen, trafikant dhe të afrëm të deputetve që komandojnë drogën dhe shpërndarin e saj nga Turqia në Itali, Spanj dhe deri në vendet të Skandinave. Rilindja kapitulon Rama dhe Tahiri Skenar për të bërë koka turku për ashashin, Petrit Vasilin mbledh urgent dhe porosit deputetet zyrtare dhe krye bashkja gëtë lësejis kujdes makinet, policia ka mision të vendos drogë. Diplomacia franceze, presidenti Hollande anulon vizitën në Shqipëri, diplomacia shqiptare nuk jep asë një sjarim. Deklarata anti-Trump, flet Ben Blushi, kërë u përdor në fushatën presidenciale të shteteve të bashkuarat Amerikës, pasoja për Shqipërinë. Ministri Lefter Koka eksponent të caktuar të Parti Socialiste do angazhojnë punonjës policie për të fituar zjedhe deklaratat e ditës e djeshme nga Ministri i Koalicionit Lefter Koka. Reforma në drejtësi, përgjimi i gjyshtarve në shtëpi antikushtetues, një tjetër artikull, ku vendi për zjedhë me short antare të KED, reagon këllë dë procesi i për zjedhjes transparent. Ekonomi, vëngjush dako, jo më mbivendosje e pronave të ndërtimit mundë dështuën deri në tre herë dhe koncensionarët e naftës miljarda borgje shtetit. Dosirë dhe histori, sot 88 vjet nga ardhja e krej gjushatës në Shqipëri. Qeri meqo për brigatën e gjasht hero i popullit. Muzeu, unë kam qenë në qytetar i qytetit Stalin. Nërko suplementi pena shqiptare Së pari do të lezoni poezi nga Dritroa Golis, këndër Luarasi për atin e pavarsis dhe poezi nga Gim Gjeka. Pes vjet pa Muzafer Gjagjion, trena po kaltroje, vullnet mato, balat qame nga Bilal Gjaferi. Lirika nga Virgjil Kule, Sen Kobelari, Besnik Caka, Luan Qipi, Izet Quli dhe Izet Sheu. Së fundi proz nga Klara Buda, Diana Skrapari, Mimoza Leskaj, Nadire Buzo dhe Pashko Vasa. Opinionet dhe komentet e Gazetës Telegraf së pari nga Abdurrahim Ashiku, vetingu kjo shosh me vrima dhe nga Gron Kaja, Iljas Qeqo, artist i vërtetë i topit. Kemi përfunduar këtu edhe me titujt e Gazetës Telegraf. Mirë të ndërbërët e lëshkujës, është moment të shkëpudimit të shmëpërinja për një apsi publicitare. E këtë jemi në trasmetim të drejt për drejt të ndërruar të regjikues, jemi tashmë me gazetën Koha Jon. Lefter Koka, bomba mbi partinë socialiste. Ministri, në partinë socialiste armiku i popullit konsiderohet lësëi dhe jo partia demokratike. Për mua nuk duhet të hymë në koalicion me partinë socialiste në zjedhje, deklarata e ministrit Koka. Foton kryesore, deputetet të e lësejis pas deklaratës së Vasilit se policia do ju fusit drogë në për makina, dhe kur ishë ministri a gjinasu duke uhtuar me biciklet. Bledhe urgjente, Vasili deputetve të lësej, kujdes nga policia do të ndojnë të ju fusin drogë në makina. Ndërkohë më heret, një editorial, Vasili shqetsimi Shqecim edhe Amerikan, mos arestimi i balilit. Në Lorenz Vangjeli komenti me titull filtrat e fatit dhe fati i filtrave. Forum Berlini dhe kriza e fundit në Balkan. Libra, Bemblushi kërkon shtetëzimin e armos, shkrimin në faqen nëndë. Intervista e Ministrit Kundër Parti Socialiste blokohet sinjali i ora njuzë rikthehet pas ndërhyrjes së metës. Manjani, përgjimi në krevatin bashkërtor nga policia, absurde. Vëjë mëtej qendra tiranëm në sërama veliajt mirë njojë për punën e admirueshme të bashkisë tiranës ceremonia, nishani të gjithë shqiptarët që shpëtuan he brend janë ndër i kombit. Intervista fletë deputeti socialiste Ervin Bushati nuk ka ko për eksperimente me votimin elektronik. Këto ishin edhe titujt e gazetës Koha Jon. Vyëm të me gazetën në sot, cila ka si kërë artikul, gjyqtarët dhe prokurorët e vjetër në panik nga reforma, refuzojnë kandidimin për organet e reja, spak, këllëgjë dhe këllëpë, në duart e të rinjve të trajnuar nga shtetet e bashkuarat e Amerikës. Zidhen antarët e kshilit e mrimeve në drejtsi, ja emrat e nëndë dhe prokurorve, pësë kundër lallës dhe nishani. Manjani rëzon paketën e ligjeve antikorupcion, drafti për përgjimet shkel privacyn e shqyetarve i LDKP nuk mund të ketë polici gjyshore. Tronditet koalicioni pësë lësëi, deklaratat e ministrit Lefter Koka. Socialistët në kanë shpalur armiqë, bandat në polici gati për të vjedur zjedhjet të bashkëpunimi, zduhet të vjoj, ka qenë kjo, kjo deklarata e fortë e ministri të koalicionit Lefter Koka. Ndryshojnë kriteret e ndimës ekonomike, profitimin nga një familje vetëm për 5 vite, ja kategorit që shtohen dhe ato që hiqen nga skema. Dramaturgët akuza kumbarën dhe qullit, netet e dramës qipe, propagandë boshe. Letë deputeti i Libras, Ben Blushi, rama umor me qera nga kundështarët e Trump, presidenti shteteve të bashkuarët Amerikës, zdo s'jelë ndryshime në Shqipëri, për do në ngërqë për faj të Berishës. Dhe Komisioni Komision e Timor për qez fyrja akuza mes deputetve socialistët kërkojnë përjashtimin e Florion Mimës nga kuvëndit. Reforma zgjëdhore drejt dështimit, partia socialiste dhe partia demokratike nuk arrin konsensusin për votimin elektronik në takimin me OSB. Përdoju kunder pësëllë se i, pretendimet në bi genocidin qamë në bajni për vete të ngrjet me urgjens komisioni hetimor. Nisi sinethet në pëdë për listat e 18 qërëshorit deputetet fushata individuale në bazë lobime që të propozohen online. Komente dhe analizat nga Besi Bekteshi do të ledzoni për gjumje në koto në së ruse në Balkan dhe nga Azem Parlaku nuk bëhet luft me Facebook. Përfunduam këtu edhe me titujt e gazetës sot. Një shkojmë me gazetën temata shmë kërë artikulli një replike e shpëtimi drizit me greket, idiotët e dobishëm të Athinesë. Sali Berisha, Donald Trump e kam mik, Clinton më mori në telefon, por unë refuzova, që në peka Erdoğan do rafshonte Beogradin. A ka pasur shkëllëzen Berisha një lidi intime me avokatin së koldoqi dhe a ka ndikuar i ati për vrasin e ti, ka plan gjangoli, tre dit luft me bandat, si e mbrojtëm me jetën ton, aeroportin e rinasit në vitin 1997 trehetues të, të diktaturës komuniste në kshilin e lartë të emrimeve. Jeta dhe vdekja në kamës me diskurje qytetit dhe traditës së qëmotit. E të real nga mero bazë e lista akmarjes nda e reformës. Nga Lorenz Vangjeli do të lezoni filtrat e fatit dhe fati filtrave dhe nga panajot barka vjen shkrimi me titull përse nuk duhet toleruar shqiponja e ushtarve në emër të politikës së ditës. Këtu përfunduam edhe me tituit e gazetës tema. Vjëm e gazetën rilindja demokratike, kërë artikulli drejt për mbësjes, mesajet nga Washingtoni, Bruxelles e Berlin janë të qarta për ramën dhe bandën e ti, largë duart nga zjedhjet. Deklarata e ishë shëfit të Parlamentë Europian në potërin nga zjedhjet të lira, ose Shqipëria e rezikuar. Prezidenti Fondacionit Konrad Adenauer, një nga institucionet më të rëndësishme të orientimeve politike, ekonomike dhe gjeostrategike të së së Merkel, deklaroj dje se Shqipëria është rezikuar nëse nuk mban zedje të lira. Shpërthen në lufta LSI PS, deklarata e Ministrit Koka është pasyruar edhe në faqin e partë të gazetës Rilindja Demokratike, zjedit rezikuara, tahiri mund të destabilizoj vendin. Ministri i Metës akuzon direkt Ministrin e Brëndëshën për lidhjet me krimin dhe mbushin e vendit me dro. Rama pengi balilit presidenti thëretë këshilin e sigurisë, shkrimin e faqen 5. Skandali autoritetit të medjave audiovizive me licencen e fundit. Nërko, raporti i Berjë, Rama theloj pabarazinë ekonomike. Nga bërë një shani do të ledzoni të drejt me skombësh dhe nga frok qupi njës lufta brenda koalicionit qeveritarë. Ishin këto dhe tituit e Gazetës Trilindja Demokratike. Vjojmë të ashme me Gazetën Integrimje, cile ka si artikull të parë i të shorti për antaret e KED. Petrit Vasili, fillimi me transparentës të ploti reformës në drejtësi, o guri mirë në nënkujdesin e kujtajt të kuvëndit të zhvillua hedhja e shortit për përzidhe në antarve të këshillit e mërimeve në drejtësi, i lirë meta për shpetim të zbatimit të reformës në drejtësi. Fletë Ministri Uli Manjani, faza aktuale reformës në drejtësi më i rëndësishmja, shqyrtojt paketa me projekt ligjet anti-korupcion. Në nëshkruet marveshja me fakultetin e shkencave sociale, drita në uli, inspektoriati i punës dyrë të hapura për kontributin e të rinjve të kualifikuarë. Shkëmtari madhë lindin më 28 janar të vitit 1936 në Gjirokastër, Ismail Kadare, feston sot 81 vjetorin e lindjes, dhe pra shmimet dhe blersimin dërkomtarë. Lësëi mbledhë strukturat në qarkun e Shkodrës, Luan Rama. Lësëi është dimensioni qytetar i politikës shqiptare, model i bashkëpunimit dhe i konsensusit. Përkujtojët e 94 vjetori i shërbimit pyor shqiptar, Lefter Koka, kemi rikëtyrëm i disim prioritet, do të ndryshojmë realitetin e pyjeve në Shqipëri. Komentën nga Andrew Nepolitano, publikuar në Fox News, revolucioni i Donald Trump. Përfunduam dhe me të e gazetës integrimi. Dihem të ashpëm gazetën 55, që cila ka së shkrim të parë pëse nuk është arrestuar Balili tuket situar shtetet e bashkuarat Amerikës. Në këshillin e sigurisë komptare, vion mëtej komenti 55, duhet dhënë përgjigja. Pse nuk është arestuar Kelmend Balili? Presidenti ka pranuar të thëras forumin e rëndësishëm, dërko që mësohet se kërkesa mbi bi përgjegjësit e mos arestimit ka ardhur nga partneret Amerikanë. Edirama dhe ministrat e ti janë shfaqyr të gjindosur me kërkesën, por tashmë propaganda se mbron do të mburojen personale, që Eskobari i Balkanit ka gëzuar në zyrën e kryeministrit dhe atë të ministrit të brendshëm. Alarmi, lefterkoka, Koka, po bëmi gazi botës me drogën, policia po bën show, krisja e koalicionit, ministri i LSEI, denoncon luftën që partia socialiste po bën ndajtyre. Nishani të gjithë shqiptarët duke shpëtuar qofte dhe një hebre të vetëm shpëtuar në botën barë. Dita ndërkomtare e kujtesës e holokaustit kreu i shtetit jep dekoratën nderi i kombit për 35 familje që shpëtuan hebrejnë. Skandal i gjiri që e veri së rama me përgjime me audio dhe video në shtrate tualet, Ministri Drejtësis Yuli Manjani jo përgjimeve të tila të drejtat e njeriut me këtë formulim janë në rëzi. Në brendësi, basha. Ke qeverisja dhe kriza ekonomike, drama të më dha njërzoret. Partia demokratike do të cilë standarde. Po të ringë bashës, politika lidur me krimin e papajtueshme, zjedet e lira, thelbi i demokracisë e Europiane. Të përndikur i denoncojnë për pjeget e ramës për të gjetur kuaj troje brenda shtresës së tyre. Lautini i reformës në drejtësi dhe vila e korupcionit, pyetja e ditës, a ka lidhje gjithapsire e panevojshme vilës, me nevojën për të rritur shifra dhe në vlerën astronomike të 1,6 presje milion eurove. Kultur 28 janari, dita lindje se Ismail Kadares, shkrimtarit e pokë. Këto ishën edhe tituit kryesor të gazetës 55. Shohim dashmë gazetën Panorama Sport, Perle Pejqit, Kuksi e Bën Fest në Shkoderë. Cungu ankohet për Merkaton, Gjoka nuk ishte fitore me fat. Bomberi Korat u jep tri pik të arta kresues dhe me një gol 5 minuta para fundit. FIFA i blokon në Merkaton Tiranës u dojgjën për 5.000 eurot e një Bulgari. Dështon transferimi, bakaj, kjo rast më rezikoj karierën. Klubi u penalizua se nuk një të regulorën dhe s'kishte një faks. Emergjens për ndeshin me të utën mungone dhe akua, Tifozët apel klubit ju japim në lekët mos e pranoni partizanin. Basket Elbasan shërë për parat ekipi shkarkoni trejnerin tonë. Korëqarë test force pasalihin me zani marim pik ndaj kampionve, skëndërbe u flamurtari Daja do fitore në debutim. Dje shluetur java i 19 të Superligës, kujtojmë, për balë e ndërmjet vlasnis dhe kuksit, ka përfonduar me rezultatin 0 1 fitore minimale, por shumë të rëndësishme për veri lindorët. Nërko sot luen këto ndeshe, e kora bilat në orën 14, Skanderbeu Flamurtari në Korç në orën 14, në Durës në Nikodovana Tirana, të uta pre Tirana në orën 17, ndërsa nesër mbyllë javën 19 për balja ndërmjet të luftotare Gjero Kastrës dhe partizanit ndeshje që luet në orën 14. Të kuqtë, Partizani pa e Kubanin i besojt filit në Gjirokastër. Futsalë, mbyllim të paret në grupë Shqipria për mbysë Malten. Ndërko shojme dhe zhvillimet të futbolit nërkomtar në Spanjë, morata debat me Zidane, juvja i hapdyr. Intervista Maradona, ja kur nisa të merja drog. Sot në 20.25 me musha emisioni i pa mundur kunder Interit. Në Gjermani dueli me Verderin Anceloti, Shkund Bajerni. Kemi përfunduar këtu edhe me titujet e Gazetës Kryesore Sportive në vënd Panorama Sport. Dhe i këtemi dhe njështë të fundit, ndërra të, të shkujes titujet e Gazetës Shqiptare, cile kujtujem sot ka si shkrim të parë profesionet e lira, sa paguet për sigurimet, zbardhet akti normativ për sigurimin shëqëror dhe shëndetësor për avokatët, noterët, mjekët, farmacistët, arkitektët dhe të vetë punësuarit. Vendimi ri kontributet për pension nga 22.000 në 97.000 lek. Shpërthen Lefter Koka, zjedet janë në rezik jo alancë me partijës socialiste. Replika e socialistit Pjeri Ndreu, pas deklaratave të ministrit Koka. Koka në Stambol, trupin e anin ka është shpreur deputeti Pjeri Ndreu. Ndërkohë reagimi i ministri Tahiri. Këshillë i sigurisë për balilin, po që disni publikun, Pysi, kë e dë u preashtuan kandidatët, nërko Meta deklaron jemi zbatu e jo interpret. Opinioni ditës nga Vasil Kureta, Amerika First në politikën e jashme të shteteve të bashkuar të Amerikës. Nga bujar një shani, fjalimi mbajtur ditën e djeshme në kuadrë të ditës holokaustit, Einstein i shpëtoj me pasaportën e zogut të historia fantastike. Histori, 18 vjeqarja për i butiku tentoj të më përdunon të. Ekonomi, tatimet, të, të gjitha hapat e të të një biznesi. Hyrja në universitet matura, dalin programet e lëndëve me zjedhje. Tira në rama dhe velia i vendosin plakat e para në sheshin në Skanderbej, nërko sanca gjysore dështon përbalja me shulazin s'ka garanci për dëshmitarin beqa. Shohem edhe tituit e suplementit Bluetooth i ati kikës e Big Brother e futi gruaja në Burg, a verhusaj, tri në tri avë martese të rathoj delintimet të tjerë. Foto intimet e Florianës dhe Ildës për plasen, dy shoqet e vjetra. Këto të ndërruar të lëshikujës kanë qenë titujt e gazetave për ditën e sot. Me dhe dhe shkëpun të tashmër për publizitet dhe rikët e imisë pas pak, bërë të vijuar tashmër pjesën e dytë të emisionit me komunikimin ton për ditë shumë.